Që dolim më. Në kohë, në thret, me gjeshim, që të thosh, thret mu, edhe e ishë i pepo, vjenim mishmarë rusët, u kërkohë shefi, komandant i brigadës, shqiptara rusë, edhe rusë, shpunës, ale që në shuhër, rogët e badët, punës, që duhoj edhe edhe verore e dimnore. Që kemi pa në gjeshën, e ke kati të të kedajti, të mori e ishe e. Vim në mërë në tërë, e dhomë më dhe për i që ditë. Thas, kur tha, ullu, sede, sede, dhe rëshkim, tha, komanda shtapit, tha, ruso, shqiptar, tha, kam e do, tha, jo, tha, jeni të aftë të mërë, në tonë, gërëru, dy qëjmë shkollë. Ti mm-hmm. Vjetë, e do të shkojmë, në imi, njoftoni prindit, po ishe fazë e prisis. Edhe, 50 gje, një për 50 gje, ditë, hëmë dhe rrugëm, një ditë në sa zhvite. Një ditë në sa zhvite. Një ditë në sa zhvite. Një ditë në këtu shpirë. Pre në njën hypë këtë sa të gashë nga nga lushën dhe në rëvëzhin. Një jetëm aty. Kë urok që qëmë manovrë të. Këtë unë pamës, më ka unë në hatë këtë që ka i diska këtu. Se dhe sa si e dhe. O babë dhe të thonë mu shë. Pa ne e thonë ku e më shëmbin do vishë. Nuk e kësi qëtë. Shko dhe s'niu, s'niu kam pas të jatën kapiteni i kurveles, i barkës më të madhe. Jo, dhe që e në këto, duke në këtë në disë se nga sena të qëri. Po, prisë me njerë, i sërë jetës. Pa, ka, prost, ka, ne. Ka një gjithë. Nga këto kuadrët që bërë mandë të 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 që ke edhe respekt kështu që nga këto kuadrët shqiptarë, se kështu... Ne, bëjë me në... Së në së pëjvogri kërinjerë. I gjenjerë, shumë një rjafës. Ky, ka qërë... Ka më nëndecë atë odi? Po, edhe të nëndecës, në ratë partë të nëndecës që ke punuar vetë, edhe në një opinion kështu, da si... Shqiptar apo rusë? Edhe Shqiptar. Si ja ka vore? E, s'ka një për... Ka më nëndecës dytë. Juri e me lëdohë e majmë ando. I majmë ando. Po ti kujtoj i majmë, që si e mi qëtë i majmë ando. Që ta kompletojmë atë pjesën e bazës me nëndecet edhe shqiptare dhe ruse. Se unë mund t'i kërkoj edhe në internet pas e ato, në qovë se i jemi në... Dhe të ashtu që ti... Po shqiptare ka qenë përgatit, dhe t'i jetu. Ato i kam unë, unë dëshën në një opinion të temë. I jemi mekanik të elektrik, po gjatë, vonë, do pësëm vitën, dy vitën, të cërë shumë. Po kështu për pjesët elektromekanike të nëndecës e kështu, ju arritët t'ja meri dorë në kështu nëndecës. Po, dje probleme në nëjës elektrik, ti të rëgojëm. Gjesh, kusë në thamu, jak bandarese, jak u kanë me atë bjerit, e kosë të tima janë dhezër. Një pilot kështë, kanë rritu në problemi ishë hidrogenit, kërkimin baterimet, thithin oksigen gjatë karikimi, që përthimi i joneve mi dhisë hëgjusë o katës dhe plakët e plume dhe nëzirë kanë hidrogen për rëzikë klasje. Te për të mbane, për të djekë të shikë të ishin ka për 6, ka për 6, 36 sot që diqin hidrogenin, edhe zdo orë bërë shmatja. E gjithë lokalit, na ishin dhe degistatë. E para ishin hidrogenin, i dyjtë ishin gazi karbonik. Mos i zhe njerë një gjumi. Dhe pasisht. Qar. E tretë mësik, kur matë e këto, bash aspiratorët me që i qikë qërgullimin. Po të rritë është më temre se 0,2% urdhëm të dilit me punën dizelëm dhe nuj të aspiratorët në metra, në zhjerë vetëm shakën, po kjo se kam radari. Aty janë dhe skarkot dhe periskopi është me realizantë, nëse ka dhe në trepantet, pak bëllët dhe në veshët. Punojnë dizelët në nujë. Shkajme në bëjnë në nujë, nuk mërë të veshë. Gjithë përgjimet, gjithë njeket, punë agresores, punë dizelët dhe në nujë. Kurse, rrë takë, një dhe avionë, një dhe takë, dhe të zhytë shpejtë. Për 3 sekunde është në 200 metrë. Edhe është elektrike gjithë. Ka këthejnë me koplumë dizeli bordit marë, me dizeli bordit marë, me është elektromotor
Dhe ne këtë eshim lidhët mësaj elektromotor, generator. Esën në nuj 13.000, 17.000 në sipërfaqe, 14.000 në nuj. Me rezervë 1.450.000, do të me shku në Spanjë. Rrezik ekonomik, më se kjo se vjen situata, ka dy elektromotorë, po ke lokali jashtë, të ka jashtë komplet lokali elektrik, në 55 kW me 5.000 rezervë ma gjatë kjo. Rrezik ekonomik, ka dy grupe baterisë, lokali dy lokali, për 25.000 amperore. Baterit i ke parë, më dhe shumë. Ato në thane, edhe këto aparatet këpë jashtë, që i kam vjetë të shimë përgjimanë, pas kam përpërqin e arim e në. Se dhe matja i dërgjenit, që masim e një, që aparat si megometre që kam në tu, me rezistenca arim, që pa të më shkollë të gjithë skemën e skemën të thimit. Kjo është rëziku me ma. I dërgjeni, se ka plastik tu, në ndër se ka për. Kone kinesit. Pas të shkollë në ti vanë e fëtruzë matës. Do shumë kujdes, për rusët kanë qenë. Ato ishë i gjithë kuadrë të vjetë, i gjithë. Ato, do... Që rusës dy, gjithë shumitën. Personeli rusë ka qenë dhe gjithë me eksperiencë aty. Eksperiencë, gjithë, nuk ishin të rinjë atë... Nuk ishin të rinjë ato që ishën bumë moshën, i këtë i përësishën, 4 vjetë aty, i këtë, bishin tjerë. Po kuadrë të qenë gjithë vjetër. Po kështu, ishin knaqër që kështë në ardhë në Shqipëri, kështu? Mërshin, sa rogë mërshin, do në qëtë, ato blenë këtu motorë, ato blenë këtë dhe gjenë, e si që të dhe, e për tjerona na, bilës këtu, sërgojmë këtu, këtë klub i funi, ku këthesh tuk e rrugën, ka qenë të qenë i shërvijit, vetëm për rusët, shërvijit. Pagushin shumë, në cirko, pagushin, e sa mërshin, dhe si me ne. Norma ka thënë me euro qipë sa të dushë. Kishe norën, në detë norën në tokë, ati kishe disa gjerë për shorës, ishe biskota, ishe peshkë thamë, që usë shkapane ku kave, më manë s'ka nejë, dhe si sparsa ishe të kosërvume, pajna në thahë, do të hashë në fillim. Fillim duke shumë, vidën doktorit do të hashë, se ka vitamina C. Shumë qishme, nëse u shumë hanë, avjarë peshku, vesë, të... Vetë peshku? Troftë? Vetë kafë, jo troftë, jo... Sarmoni të mërë, të një Volga, në Astrakane, në Baltike, në Rumenit, të dhe një vezët, që esin kodër idhës e sarmoni. Tërkë për tekst të sarmoni, ishin dy lojsh, vishnje edhe të kuqë. Në ushim sa të dush. Shteti madhe që, shteti pasë. Parëndori, gjitha në... Pamërësish, pamërësish fukra ligu të ljozës dy pëtore, po ta kamërën punon, edhe ndihima të dhamë. Ku shku në e lajshin palatet prishurë, të kodrë më lovë dhe gjithë dhe fishë. Gjithë të akoma, në atë... Gjithë të pamit e luftës egzistonë në akoma, në damet. Ishi një kryzorë madhë që jemi Frunzej. Frunzej ka qenë një nga Kirkisë, Cigan, gjithë u qenë të orë. Është sot Republika Kirgizis, Bishek, po pare për pas Frunze. Ky ka qenë komandant i kryzorit të luftës dy carit, edhe vritën Batum, thështë e Gjergjis, të rgoqin këto në muzeja. Kur sulmon Gjermanët, Krimen, që ka për dhe shumë vapora, Rusjet e Krimea, Ukrajina, Rusjet, Gjermanë që bishin këto shtapet, të vizit gjithë. Dhe sulmojnë i thyrë Rusët, Ti kodër në lovë, e ke pa filmin ti? Pa disa e, dhe. Edhe je burë Stalini, e pa që trupat po thyshin shumë dimpni edhe nga General Marshal Paulusi, për prasit madhe je burë dhe ti të qi. Frunzja. Kishe, këtë gjithë sa qina, grënga topje, tregje si lumër dhe ti, njësën dhe botume dhe vjen këtë, duke po mërdu, kërë mërdu, kërë vishin avionën, e shironë i bje, po vritën shumë, në faktë. Bijem koordinatat e kodës më lovë, në këtë kohë e merë vesh për nazi Gjermanë, ta ma radarë që i përgërë, edhe je burë një kamikas, nëse dishim ku i thoshin kamikas, po ty njone, po qeme me japonezët, lusën e Amerikën e japonezët. I thotë, kuhu,
Sukës, avionat të gjermanë, Sukës dhe vjen piloti që të futet fumajore. Po këput 30 i bje mund vrapa, ke kishi 34 metrë, e dëmtoj, ngelje të tyti, vazhdoj lufta. Edhe e ban heroj për që se ti, e kemi pane në morën atë për të kujtu. Edhe këj Fronzia është admiral, cigan, këtë thrashin ato të shpi, na, Kirgizia. Edhe mashin muzeja rrishë në ratë, me oficerat shërbim të rrevu, për muzeja kush, vizitote kja e shumë, me bilardë, me në gigant i malë, në të kosarë, dhe kemë përshështë. Po, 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 gjitha jam... Këtu për jam e dy vlesën, jërë mujtë të takohë njërë me tjede, 6-4.500 ekipajve, gigant i malë, për thëmë, për. E mbanin ata, e mbanin. Frunze, e mashin muzeja. Po ishe eroj, po ishe ti, pra. Ky shërën kota më dhohë. Se hynë, hynë Gjerman, më si që i futë në drejt mëna, ishe drejt në Stalingrad. Se ishte Paulus i e nejë. Po, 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 edhe, thamë, qa do, si amanen të funit, të bini fëmi, thotë, tja prunë. Mërë në dhejtë orë, shkoj avionit, 12 orë, shumë, bëllin, që ku ishi, i dhavë e koordinatët ku ishe grëve dhe fëmir, ja përnë aty edhe u taku e arrasunë edhe. Ishte tjetër. Tërgoj që i shumë e të vujtë, të qatë e me mërë aty. E pravu në luftë, faktik ishe që Rusët padën shumë viktima, shumë. Edhe luftu. Në malë i zhuri traktatë pache, e kishe që të zanonë një tëri, pa mërë që i rapa 5. Si që pa. A i ka luftu kërë shku në Berlin me zizët e carit, e patër një zizët e vjetë në Berlin, me ka, kishë në Venecu, dy son, një ka qenë këtu pashetorë, kishë një gjenatorë, por, një ka naturës, një këtu. Ka qenë zizë i carit dhe rivonë aty, se nga qonë atë ishte i projektorit. Se projektorit dhe shifte, dhe dhe ka naturës. Por këse ku e qonë atë, majko dhe ta, spajtë. Se ato ishin te për të veçantë si mjetë. Ato ishin dy egzemplarë. Ka kërë iri, do të thënë, në 5 vetën, kur të bërë. Elena.